Në fakt, në fakt, ne meritojmë që të shkojmë në Burg sonte, meqense në fillim të shfaqjes tham që Portugalia nuk ka kuptim të bëhet pa u miratuar një herë reforma në drejtësi, dhe ja ku e bën Portugalin. Gjithsesi, unë gati isha të shkoja në Burg, por meqense thonë që Burgu është për burra, unë ja lash këtë punë atyre që e meritojnë, Kapo Kaplanit, Melanin Beratit dhe ndonjë fajtori të pafajshëm që shkon her pas here në qelinë e tyre. I ndjekim bashkë. Emrin! Una! Po ku shuna? Po ku shuna, ra? Popull! Popull! Po mbi emrin? Shqiptar! Populli Shqiptar? Mirë se erdhe populli Shqiptar! Populli Shqiptar ti, ja! Po mbi rojt me tërmend ke rem për një ombrellë në burg ti, ha? Qa ombrellë, suti, qa ombrellë? Po për se ke rem? Për i qatër! Për qatër! Se marrë, vë! Jo për kokainë, po për të bardhë, thot, e një i ta që. Jo lek për para, qa bendire, qatër qatër, e? Po qatër e qatër, po kaloj e rukët, ishte i qatër, ty thash, ta marrë e mora, më futën. Qysh ta futën, e mos... A, lere, ka qenë shotgan me ty të prerë, lere ka planet, di vlaj. Po qatër, qatër, po thëmë qatër, më futën këtë prej qatër, po thëmë, jetë në rukët. O, pa njerë tjere, qysh e gjithë e ditën me djelë qatërën tjere, la, po binde djelë me gjyma? Por e qatër, po thëmë, ishte qatër e morën, futër mrena. Unë nuk besoj. Asu nuk besoj. Nuk besoni? Nuk besoj, o qërë. Unë po thëmë, po i qatër, besoni ju. Kjusë më besoni mua që kemi kaq vite kolegë bashkë, jo të besoj ty, që s'po të meret vesh qatëra. Unë për atë punës i besoj vetës time me, i them që në tërë vetës të ta tregoj apo jo këte gjithë, të ta tregoj apo jo. Ashë mirë bensa. Mi më thua, mua... Ashë... E punë jema. Muna? Po jo, ku s'ka fund punë mu. Më kam premtur, po s'ka fund punë. Po që s'punon? Që s'punon? Edhe pjot ka planë, se janë dembela. I përton bëza këti të vejtë të rokasi në një bank të nivellit dytë atje. Tak, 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 tak. S'ka i në bank una? E. Për kredia? Kredithot. Tak rabisë shëra. Grabisë unë banda! E mo të grabisë është bankën, jo, si që vete kjo tek shepen syri atje, vete që është edhe me kempore, invalid tjetri dhe futet atje, po pa tabel këme B, bam, bam, automatik futet. Vetëm të erën e fundit natur provi, pa një me B, yri ishte bulmet, mori djastit. A vashë u shkrive ti, dakord, nërë më gënje u syri edhe nuk e pash në regull, hama djastë sola në shpjama, s'ke që thua. A dhe kjo që thua ti ishte erën e para fundit, se erën e fundit kërë futa në bank, a i zotria i nderuar i bankës tek sa mbushte thesin ti me lek, po sierevla 70 vetat të shtrirë në tok, mu tha buza për një pikuj, tha njeri na qikuj se fdi qenë kamerë djallë. Qa është kjo të shua? Po qa thu tje? Po qa u jetë, sot nuk kam i ngurt, të vrasës kokën, qa thu qa do gjora që thu që të gjora që thu? Do të bësh leka ti, bo? Më bëj leka une? A manë bojë e leke dhe të vdes pasaj. Ajdo gërnetë, ajde, të bëj një leka të vdes, po leka të prandaj duen, mo të jetosh, ko që filozofike ti? Të bëj dhe të vdes, të të. Asma hoqet! Ta të hoqja unë tja? Edhe cigaren. Në më këtuar... Po ju, pëse këni hënë burgu t'ju? Për një thes. Për një thesa? Aha. E, a një thes, vetëm se thes i vrenda, kishte leka, jo kaq. Thes me leka? Ju, për një thes me leka? Për ato politikanë pëmajnë, thas me lek si fut një hënë burgut, jo i pasën rras mëjna? Ha, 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 ha. Po ja të vëro dhe qikse, këshu e ka dardha bishtin mrapa, për dy moj da, ha, ha, halim. Pa që të bëjtë? Kjo qadra të ashtë që more ti si që e mo me butonkë apo këshu? Shua këshu, fshit, fshit. Ajdo, trepa filo, ajde, pas jo spërtove njëri të marrë qadrën të apësh këshu. Unë për vetë e time, më mirë të më lagen leshkat në shi, se sa... Kushe? Leshkat? E o mirë qërpikët. Ha, monet,
Më futën kotë mrena, për thëmë. Se unë e mora qatërën unë, e gjetën rukët, edhe po kalon të i gocë aty. E më thamu, a ma e më këtë qatërën? Tha smerdi gjinaf, ja shita 3.000 lek, se ne imi mësu, popullis mësu, shita, imi mësu, ne kujmë në të gjora, ne këshu. E po këta e me thuaj, ti s'jene burk për vjedhje, ti e se s'ke deklaruar pasurinë. Unë pasurinë, ako? E, po qarë, 3.000 lek, a i ke fituar, qarë. Po sa pasurinë, kam une, sa përdo si mo, sa pasurinë. Po më, po më pretë familje për jashtë, aman. Po që ne kush po në pretë neve, lopa për jashtë, ty të priska familje aty. Amone, se kam 3 kalamaj, kam 3 qiliminje. Sa kalamaj kera? 3. A shu? Atë të voglin e kam 2 vjeqë. Bo, vërë. Ska më bukë shpije. U shërë, thashër? Po, grune kam pa pumë, papi. Mos, thash, bëllë, mbëllër. Ore, kam plakën shpije. Mos, plakën se ja plasa, ha? Plakën e kam smurë, po dhe në... Mos, plakën! Dhe të thash, mos! Se dhe ti plakën smurë të kea? Mos, plakën e ra! Në falin, në falin! Mos, se ja plasa! A mune, ha? Qatë po bërni, po më shani ju këtu të dyo? Po, ku më kujtoj, po, mirë, po, qajmë dhe neve, mos, qaj ti, ti mos, qaj! Ere, popullet, di qke ti, nëmë këtu, mirë, po, di ka falur. Jebja, shik, jebja. Po, për mua? E, po, mirë, e. Mua, sa të në të qikën, për mu këtë tora, këto, e. O, shu. Veri, më të tëra. Të tora për mu këto, a. Kurse këto, do t'ja jepesh pla. Tora, do t'jona për mua. Mirë këta, po dhe do të nëzirim nga burgu. Nga burgu, do të nëzirim, mua. Nga, do të nëzirim, qëke? Se nëzirim, do t'nga burgu t'ju, ma. Ua, të nëzirim, ne nga burgu. E burgu, të gjora jua. E ma mës më shajtë tuta, që me shangë shu. Mas, mas, bëllë thashere. Ajde, më të bim një viskë. Bëllë se ja plasa, mës qaj. Ikim në Amerikta, me viza. Ajde, popull, ajde, ajde, më të shme guju. Mos e bëjt qaj se ja plasa. Ajde.